u kom pas u kom që shtë që shtë përdore. Shumë e vërtit. Po, edhe me Instagram u kom pak ma problem. Edhe sëtë është problem me vezë në Instagram, edhe nëse në TikTok. Po, ordhë si mundësi, njerës për shfridzojnë, për të mirë, për të keqë, edhe qështu. Në fakt, në TikTok kishë përndarje më rëmendë se kështu të gjitha kongve të cilat veç i realizojnë. Por, përveç aktivitetit në rrjetet sociale, sa ndështë përshë mundësin edhe të videoklipet, përveç atyre klipeve që i ke realizu vetë, tashma profesionale? Qysh po menon edhe një arë? Me realizu sa ma shumë videoklipet, të gjitha kongve që t'i sjell, mi vizualizu. Së pëdi që a me thonë, une për veti videoklipe vjo pritaj mas shumë ti. Edhe, do me thonë, këtë senet i lonë në moment fundit, edhe jëm gjithë shkajsi pa përgadit, diqysh si pa qefë se te për pritaj, si jëm sumi buqë ashtu shpejt, me një telefon, kanë posë sukses, e kështu që ata pritaj me shku një pun te përgat për një klip. Kur po buhet edhe shkurt, ha? Po, dhe. Së përdi që a me thonë, nuk është mu koha që shukon ashta për që kanë shku ma shumë për mes televizioneve, kështu adin, ta shatë po buhen me marketing, me ketë po buhen rjetë sociale, edhe së përdi. Po, një këngëtar që u këndon kryesisht zemrave të thyera, ashtë thy najherë? Lëmë, krejtështë. Jo, vaj e gore. Se di, që kjo steli shka natyres tem, kështu adin. A do të që je indishëm, apo ke kalu një farfor me vujtje në ndërkohëve që me i kënduksoj? Jo, në gjyre në zonit të ne e kom qashtu adin, që ju rrenë ma shumë baladave dhe kongve të ndishme. Edhe tani kur punën, so ma shumë që si kong, tani so ma shumë të vinë ideja për që si kong, adin? Edhe fokusohëm kryesisht që të. A për bjen që po e refuzan faktin që ti e thy? Pa, ishë përdi isha me thonë, kështu mirëve për dohë na, jo? Po na kërkush të shojnë që shjena mrena. Po, dhe me rëndësi që shtu për dohë na super. Kjo për bjen që kushtrimi u dashuru e u thy e u rekuperua, a? Ka mundësi, ka mundësi. Ka mundësi, për sigurisht edhe rrjetet sociale e bojnë mundësin edhe me pas mesajet të pafundme prej vajzave. Sa është shtu numri këtyre mesajeve pas krejt aktivitetit që e ke pas këto vite? Po, mirë për adënve të sa me pas shumë me bo të ndite, kështu, kur kem vakt. E mirë, ka mesajët mira. Nëse dhe kush është shkrujte, ka shpresa një mesajt këtë që jepe, ta dish. Për e me. Vecë sa me pas, po që ka me bo, te prove që tash. Ale dhe lavë fëbojna dhe pytja ke me spec. Kushtrim, unë falëndroj shumë që ke qenë sot në studio, besëm që ka qenë numri ma dhe atyre që të kanë kërku me qenë pjesë e emisionit, edhe sigurisht përturej shumë suksese, për shpesoj mu pa për vitin e ri. Falim derit shumë.